Prosciutto, tema për sot është çetja e variables së panjohur e që zakonisht e shënojmë me shkronjën x. Më shqudi së sajrë që e shohim këtë variabel në detyrat e ndryshme, në shprehje të ndryshme matematikore, kemi një ndjenjë themështë të frikës se është e vështira e detyrë për të zgjedhur. A qëndron kjo, më besoni se jo. Që na bënd të nënkuptojmë se në vend të kësaj shkronje mund të jetë çfarë do shkronje tjetër, apo çfarë do emërtimi tjetër pa e prishur kuptimin e shprehjes. Prandaj, për sot ka marrë shprehjen 4 plus x e barabart me 17. Se si gjendet vlera e x-et në këtë rast, është fare thjesht. Nëse i vëm një vështrim detyrës, shohim se kemi të bëjmë dy mbledhor dhe një shumë. Mbledhori parë 4, mbledhori 2 është i panjohur dhe shumë ka vlerën 17. Si gjendet mbledhori 2, gjendet duke ja zbritur shumës mbledhorin e parë. Ande kemi x është e barabart 17 minus 4, x është e barabart 13. Çdo herë kur nuk jemi sigurt për rezultatin arritur, atëherë bëjmë provën. Si bëhet prova, thjesht kthehemi në hapin e parë, zëvendësojmë vlerën e fituar, edhe shohim se e kemi korrekt detyrën. Prandaj kemi. Atëherë kemi 4 plus vlera e x-it e kemi 13. E shënojmë 13 e barabart me 17. Atëherë 4 plus 13 kemi vlerën 17 e barabart me 17. Kur anë e majtë e barazimit është e barabart me anën e gjatë të barazimit, atëherë me të drejtë themi se detyra është korrekt e zgjidhur. Pra, vlera e kërkuar e x-it është 13. Në rastin e parë, kishim x-in në vendin e mbledhorit të dytë, kurse në këtë shprehjen këtu, x-i është në pozitën e mbledhorit të parë. Pra, prap kemi të bëjmë me dy mbledhor dhe një shumë ku kërkohet të gjendet mbledhori i parë. Si arrim të gjejmë mbledhorin e parë? Shumë e thjeshtë, vetëm ja zbresim shumës mbledhorin e dytë dhe arrim të gjejmë vlerën e mbledhorit të parë. Atëherë kemi x, variabla pra panjohur, e barabart 17 minus 4. Atëherë x është e barabart me vlerën 13. Është korrekt kjo vlerë e x-it? E vërtetojmë përmes provës. Atëherë, për të bërë provën, çdo herë kthehemi në hapin e parë. Pra, x-i është në pozitën e mbledhorit të parë dhe vlera e fituar është 13, atëherë kemi 13 plus 4 e barabart 17. 13 plus 4 kemi 17 e barabart me 17 dhe me që ana e majt e barazimet është e barabart me anën e gjatë të barazimet, atëherë me të drejtë themi se detyra është zgjedhur sakt. Duke shpresuar
që ju kam ndihmuar të familiarizoheni me variablen e panjohur në këtë rast x-ën. Unë ju uroj një ditë të këndshme dhe faleminderit për vëmendjen.